Ashtu siç ishte paralajmëruar, qindra qytetarë u mblodhën sot pasdite para godinës së kryeministrisë për të protestuar kundër rritjes së çmimit të bukës, karburanti dhe energjisë elektrike. Pjesë e tubime që u organizuan në rrjetet sociale ishin aktivistë të shoqërisë civile, si dhe qytetarë të ndryshëm, pensionistë e studentë. Disa prej tyre mbanin në duar bukë si dhe pankarta ku shkruhej Uria pa TVSH, drita pa qiri, karburant pa luks, Edi Rama, ti e kriza e shqiptarve, apo kushton më shumë buka se sa hashashi çështje prodhimi. Tubuesit kërkuan që të ndalet rritja e çmimeve. Kam disa pyetje të dashur miq. A keni mundësi të paguani energjinë elektrike të rritur? Jo! A keni mundësi të paguani për rritjen e çmimit të bukës? Jo! A keni mundësi të paguani për rritjen e çmimit të gazit? Jo! A keni mundësi të paguani për rritjen e çmimit të karburanteve? Jo! A keni ju të ardhura? Jo! Të jetuar me dignitet? Jo! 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 Inshallah, do të ngrihet mendimi i këtij populli, se boll ma ka dhunu. Gjatë kohës që njerëzit flisnin, të tjerët në shesh brohorisnin, poshtë diktatura. Rritje shtimesh nuk pranoj, rritje shtimesh nuk pranoj, rritje shtimesh nuk pranoj. Ne si popull ka arkua të kërkojmë me qdo të shmim lirin, sepse në qazë së marim lirin, atëherë në shmimet nuk janë asi gjatë. Para një muaj të umbure, televizorën fryve se do rrisë pensionet, do rrisë rogat 800.000 lekë, do bëj të papara, po fillon e u fryve shumë, mos do të rrisë të gjithi sot. Kjo të regon, se të ti nuk je në varësit të popullet, po në varësit të dikujt tjetër, që të urdhëron, qëfar të bësh për të popull? Jumë e duta, jumë e duta. Më herët u buesit kundërshtuan politizimin e protestës duke i kërkuar një aktivistit të opozitës që të largohej. Qytetarët qëndruan përpara kryeministrisë për rreth një orë dhe më pas u shpërndan, por ata paralajmëruan se do të mblidhen sërish të hënën në të njëjtën orë dhe në të njëjtin vend për të njëjtin qëllim.